primi hezitu me paraqit para cilit do gazetar në puna e Prishtinës po ikën debatet. Po ikën pyetje të gazetarëve prej zyrtarëve televizisë dhe vendosje, pra me qovë me Valdrinin. Ky projekt filloi me kifle dhe qumsht dhe vetëm për klasat 1 deri tek e 5-ta, nga se kaq kishin buxhet. Por qëllimi ishte që ofrimi shujtës të zgjerohet edhe në nivele tjera dhe të përmirësohej tutje posa të krijoheshin mundësitë. Atko, Komuna e Prishtinës kishte në dispozicion vetëm 200.000 euro, që përveç kifleve mund të siguronim edhe nga një gotë qumsht. Komuna pati shpallur thirrjen për furnizim me qumsht që kompanitë vendore të ofertonin me çmimin më të përshtatshëm për to, por më të lirin për neve. Tani që me Komunën e Prishtinës nuk u dheq lëvizja vetëvendosje, nuk u zgjerua shërbimi për nxënësit, pra ofrimi i një kifle dhe qumsht për fëmijët edhe në nivele tjera, por u ngrit çmimi. Nuk u përmirësua as shujta cilën ne mendonim në fillim ta bënim, por u rrit çmimi për 300% më shumë se sa në vitin para prak. Tani më Komuna e Prishtinës nuk paguan 200.000 euro për qumshtin, por 733.698 euro. Prokuroria ka filluar zyrtarisht hetimet ndaj kryetarit të Komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, në lidhje me keqpërdorimet në tenderin për furnizimin me qumsht të nxënësve të klasëve 1 deri 5. Ky fillim i hetimeve është edhe një herë rikonfirmim që kallëzimi penal që e kemi dorëzuar në prokurori sigurisht ka qenë shumë përmbajtësor dhe shumë i saktë dhe nuk mund të anashkalohet asesi. Ne jemi të bindur se këto hetime në fund do të tregojnë atë që e kemi thënë deri më tani, se nga ky keqpërdorim është dëmtuar buxheti i Komunës së Prishtinës me mbi 530.000 euro. Tashtu e kemi njoftimin për kontratë datës 5 tetor 2017, kur Komuna tash e hapë tenderin për vitin 2018. Pra me 5 tetor të vitin 2017, fillon përgatitjet për me hapë tenderin për furnizim me qumsht në vitin 2018. Kalojmë në fazën tjetër dhe këtu e keni kozgjatjen e kontratës publike Kornis. Në muaj 12, po njëjtë si kur në vitin para prak. Përshkrimi i shkurtër i kontratës është po i njëjti tekst si kur në vitin para prak. Pra është i kopjuar teksti që është përshkruar në këtë dosje të tenderit. Kalojmë në fazën tjetër. Vlera e parashikuar e kontratës 730, sasia e vendosur 3.668.490. Saktësisht sa është në vitin para prak. Pra, sasia e njëjtë, produkti i njëjtë, përshkrimi i njëjtë i produktit, kozgjatja e njëjtë e kontratës, e vetëm ajo që dallon, kalojmë në slajdet e tjera. Pra, përshkrimi i njëjtë, kalojmë tjetrën. Vlera e parashikuar e kontratës është i vetmi ajo që dallon në këtë kontratë. Nuk jemi duke folë për ofertën që e ka sjell operatori ekonomik. E tha dhe fitorja, komuna do duhej të parashikonte edhe një herë në vitin 2017, duke planifikuar për 2018, 200.000 euro. Let vinë operatorët ekonomik me oferta 780.000 dhe komuna let thotë se nuk ka mundësi të kryhet puna me 200.000 euro. Por komuna ka ndryshuar dokumentin e vetë duke ngritur çmimin nga 200.000 në 780.000 euro. Pra, komuna e ka rritur për 530.000 euro vlerën e parashikuar të kontratës, vlerën e parashikuar të nderit. Vazhduar e kontratës për 530.000 euro për të qëllohet me atë saktësi sa do të ofertoj një kompani private e cila s'do duhej të kishte lidhje me komunën. Pra, si është e mundur që atë sa është vlerë e parashikuar e kontratës, atë që është edhe oferta e kompanisë, përveç se nëse këta janë marrë vesh para prakisht për këtë çështje. Faleminderit. Pra, dallimi në fund është 533.698 euro. Okay.